Gabriel. Veš. Ez egy kong. Wounded fire. Jeriko. Jeriko. Shtyve mirë. Dëvangë për 30 janë shumë mirë. Po po që i bjerë me sikur me t'i shtyve. La fasol. Fejtrunit. Ja dore mi fasol. Jeriko. La fasol. Jeriko. Qa është kjo? Sol. Da, ndër ta marrë sërë më kësho. Më kësho. Lili është në këtu. I ke duar në shumë tullë. Sa të, unë do më ndoj. Sa jam e ty me dy me dy të të takin në toj. Dhe gjëzë e di, se ti e shokë ki mirë. Jo nuk du të dollë të do përë. Unë do. E robë i parë që më ka bëjë këngë këtu. E u trashëm. Duhet me dalë. Strijet më këtu. E ikë sa më shprejt. Boni gati valigje. E dalim për gjithë. Se u shmendim në mrena. U bëkë psikologë. Du psikolog. Du psikolog. Du më shku dhe peso. Se sërjet më këtu mrena. Du psikolog. Du psikolog. Log. Du psikolog. Log. Sërjet më këtu. Sërjet më këtu se u shmenem në. Ej. Dita ditës kalon. Menja zhvillon. Menja zhvillon. Skenare. Skena lumë të ri, ama buk kena plot. Skena lumë të ri, ama buk kena plot. Edhe baby G, o t'u la pjata. Bieber, oh, yeah, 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 yeah. Shumë që e që Denis Bieber. Po i shkome, Denis Bieber, anglisht. Bieber. Bieber. Denis Bieber. Shumë të është në anglisht. Denis Bieber. Bieber, e thot anglisht Justin Bieber. Dhe është Denis Bieber. Bieber. I ka të rojnë, du psikolog. Du psikolog. Jena bo për psikolog. Dit për dit të shmem. Ka një tel të hik. Na hikem plumat. Tu im lev për nat. E gjedin tim? Gjesi iku. Ka që kish dhe kjo. Nafta ima. Du psikolog. Log, log, log. Jo, du psikolog, log. Du psikolog, log. Du psikolog, log. Kena me dek për bu. Shumë shpejt të bob. Shpejt të bob. Du psikolog, log. Du psikolog, log. Kena mu shmen. Hey, kena me mit men. Hey, du psikolog, log. Kjo kom të gjote peza. Ka fillimi një. Du psikolog. Sa bukur që një. Po këto dy telat dhe funet mund është mi përdojnë dhe si qik teli, ha? Psikolog, kena me dojtë. Këtë njësim për përdojtë si qifte likitare. Dujtë telat e funit, a përdojtë si mund? A duhet e akordosht ndryshë. Pa pra. Për përdojtë? Hare gjes, ta bëjmë i kongë bashkë. Hare gjes. O gjes. Hare bëjmë i kongë.